ndërgjegjësimi i qytetarëve dhe i të rinjve për zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Kjo ka qenë tema e projektit që nisi të jetësohet sot në qytetin e Durrësit, me pjesëmarrjen e zyrtarëve të lartë të Ministrisë së Brendshme, pushtetit vendor dhe partnerëve ndërkombëtar. Me pjesëmarrjen e nxënësve nga shkolla të mesme të qytetit bregdetar, është prezantuar një projekt i cili ka në thelb ndërgjegjësimin e shoqërisë për sigurinë rrugore dhe zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Ambasadoria e Bashkimit Evropian në vendin tonë, Romana Vlautin, në përshëndetjen para të rinjve është shprehur se mesazhi i saj për ta ishte zbatimi i rregullave të qarkullimit rrugor, si një treguesi për kujdesjes ndaj vetes dhe të tjerëve. The second way to do it is by education. Educating and explaining. Mënyra e dytë për ta bërë këtë është ajo përmes edukimit. Ne duhet të dim dhe të shpjegojmë të tjerve se si duhet të sillemi në rrugë, se si duhet të mbrojmë veten dhe të tjerët. Rrugët janë vende publike dhe ne duhet të tregojmë më shumë respekt për të tjerët kur jemi në vende publike dhe kjo është edhe më e rëndësishme në rrugë ku qarkullojnë automjetet. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është shprehur se është mjaft e rëndësishme të edukojmë përdoruesit e rrugës, drejtuesit e automjeteve dhe kalimtarët, pasi numri i personave që humbin jetën në aksidente rrugore është 2 herë më i lartë se sa i ngjarjeve kriminale. Po kjo është një nga ato takime ku unë besoj, është shumë e rëndësishme. Të fillojmë të gjithë, secili nga vetë dhe pastaj kolektivisht, të mendojmë si ta bëjmë vëndin ku jetojmë shumë më të sigurt. Unë nuk duhet t'ju mërzit me shifra apo me statistika, po mjafton t'ju them që kemi thuaj se dyfishin e jetëve të humbura në Shqipëri nga aksidentet rrugore krahasuar me ngjarje kriminale. E shifër do me thëmë se për më tepër, krahasuar me pasqyrën që i tregojmë njëri tjetrit, apo publikut në tërsi, në raport me sjelljen në rrugë. Dhe unë nuk besoj ka shembull më të mirë të mungesës të emancipimit, të edukatës dhe të respektimit të rregullave, të respektimit të ligjit, se sa rrëmuja dhe kaosi në rrugët e Shqipërisë. Më pas, takimi ka vijuar me shfaqjen e filmit dokumentar Evropa e Re dhe diskutime mes të pranishme dhe përfaqësuesve të programit Pameka 4 si organizator të këtij aktiviteti.